Punën e ndalen 4 ditë rreth javë në shkuar si përknaqësi që su dalën rrogat. E pikrisht me mjete financiare do të sankcionohen 151 menator të gigantit metalurgjik Trepqa që bojkotuan punën e që pothuhet se shkaktuan dëm ditor rreth 50.000 euro. Nga 176 euro pritet të psojnë grevistët pas konsultimit edhe me zyren ligjore. Çdo sabotim do të sankcionohet do të thotë me ndalesa do të thotë të ekzekutimit me ditjeve dhe shujtave ditore. Dhe nëse do thotë ky bojkot dhe ky sabotim do thotë të thellohet, atëherë të mirë masa tjera që kemi rregulluar të mbrojtshme që sankcionojnë edhe me pagë deri në 40%. Këtë veprim po e kundërshton fort sindikata e ndërmarrjes që arsyeton minatorët se kërkuan veç të drejtën e tyre. Për ne është i papranueshëm sepse tek e fundit menaxhmenti ka pasur për obligim kryer detyrën ndaj punëtorëve për cilët ka pasur vënësa jashtëzakonisht mëlloja, ku ndaj kaluar gjitha normat dhe rregulloret për cilat i përcaktuar kontrata e punës. Masat diskriminuese po i cilësojnë edhe mbrojtësit e lirive të njerëzit, që thonë se grevën e lejon ligji. Nuk është kërkuar në kuptim që ti kërkon që stade pa dëshim që ka shkirë drejtat e njerëzit dhe nuk ka të drejtë mendoj si imperator këtë do ta adresojnë gjykatë, do gjykata pa asnjë dëshim do të japë të drejtë minatorëve. Një ndëshkim të tillë minatorët e patën edhe në Qershor kur ju hoqën me ditjet për një ditë, teksa apelojnë që veprimet e tilla të mos përsëriten.